kene kar ikon iste. Dhe të gjithë ju invalidë, veteranë dhe familjeve të dëshmorëve. Të nderuar mysafir të tjerë të pranishëm dhe ju bashkëfjatëtar, ju përshëndesim dhe ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj. Pjesëmarrja juaj është për ne nderë. Si shpilluam në ditën e parë dhe të gjitha ditëve në vazhdim, e që u kurorzua me këtë mbrëmje madhështore. Ne i dham shembull komunës së Shtimës dhe rrethinës se çfarë mund të bëjë rinia. Me këtë organizim simbolik, gjenerata e re ju tregoj të gjithëve se nuk e harruam gjakun dhe mundin tuaj. Atmosfera e cila ishte prezente në këto dy javë bëri e honë të gjithë vendin. Për këtë arsye, qilli organizativ të gjitha ata që ndihmuan dhe sponsorizuan në këtë turner që do të jetë tradicional, meritojnë mirënjohje dhe duartrokitjen tuaj. Në vazhdim, ftojmë me gëzon sylën nga këshilli organizativ i turnirit tradicional Besim Sopa Gazepi që të përshëndes tubimin dhe në pikat të shkurtra të nga njoftoj për ecurin e turneot e mirë presim Eduard Trokitje. Mirë rëna, ndërruar zoti kryetari i komunës së Shtimës, zoti Rajim Ismajlje, dhe bashkëpunëtor, ndërruar zoti kryetari i komunës së Lipjanit, zoti Imre Ahmetit, ndërruar antar i Ohrës Qendra Prishtinë dhe kushtet të ta të dalën nga lukta e Lipjanë dhe Shtime. Të gjithëve dhe i falet dhe veteranë dhe familjeve të dëshmurët dhe familjeve të dëshmurët. Ndërruar në safër të tjerë të praneshëm dhe u bashkëshatar. Në emër të këshillit organizatet, ju falendrojmë për kohën dhe pjesëmarrjen tuaj.
Rezidenca juaj sot dhe të gjithë natëve këtu në jetë plot 13 natë për të shmorin tokë presin sopa dhe zepi. Është ndirë i mahat për familje sopa dhe gjithë shotin tu. Falëndrimi veçantë shumë për të gjithë ata që nga sunzërizuar që organizohet të një më i mahat në komunën e shtimës. Falëndrojmë shotin duke pëtuar nga gjithë mosh, i mahat e i vogël. Që nga përkrahen gjatë këti organizimi madhështor. Po ashtu, mi falëndrimi veçantë, falëndrojmë edhe komunën e shtimës të cilë ne kemi posur gjithë mund gjatë gjithë kësaj rrugës tërë. Ne e prejtotës 15 maj 2019 asë njëherë nuk jemi ndollur duke kërkuar që të bëhet më e mira e mëshme e rrëtë këti turnimë. Dhe ja kemi arritur këti qëllimi pa dyshim. Sepse kemi bërë turnimin më të madh në komunën e shtimës, me plot 102 ekipe prezente. Kur në mesin e këtyre ekipe në kishtë teritor, më të mirët që ka Kosova. Kur gjatë gjithë këtë e këtore, ata dërguan spektakël dhe shumë sportivitet. Kjo arritin nga rëtën e vete, rezultatin e punës sonë të paljosme prej dotës 15 maj 2019. Falenderojmë teteve çantë për të gjithë ata që përkujdesin për komoditetit sa më të mirë për shqipuësit dhe pjesëmarrësit në këtë turnim. Dhe ata janë grupë mosh të reja të fshatit tonë, të cilët çdo herë i kemi posur pranësh për çdo herë që kemi posur në atë shkallë. Për shqipuësit dhe të gjithë pjesëmarrësit, po ashtu në këtu falenderojmë teteve çantë bëjnë pjesë edhe komplet e ekipa e KFG Gjemal Sopës. Ata jo vetëm që i kemi posur gjithmonë krahë të djathtë, po për çdo herë që ne kemi posur nevojë për tëna mënyra, për çdo herë kemi posur vështirësi, që kemi posur vështirësi të jetë më vonë, që dihet që do të më konë këtë gjatë dhe me posë një punë shumë, është puna ma më dhe mëshme që mërë të më bonë a herë. Për më të vërtit, pa ta kjo organizim të jetë madhështorë që ka vazhduar pjot prej 5 mojët, nuk dhe të ishte mëshme. Falendrojme dhe imamën e shotit tonë që sarë kemi kërkuar diçka prej ti, a i ishte aty gjatë gjithë kësaj periudhe. Dhe pa dyshim është të shqia mbitur. Entuziasmi dhe puna paloqme të gjithve është për çdo rafton. Për të realizuar diçka të tjilë, duhet pa dyshim një punë e modhe. Dhe kjo tërni, ose kjo organizim, mund të quajmë edhe këtë bukuri të sportit në komunën e shtimës. Nuk është vetëm si sport, për është edhe si vend takim për gjithë sportdashit, të futbolit në komunën e shtimës, në komunën e Lifjonit, dhe në gjitha komunat që na kemi posur ekipi pjesëmarë si këtu. Dhe njerë, për fund, falenderime dhe respekt të të shumë ta për të gjithë ju ata që në ndërruat në ndimën apo pranim të uaj gjatë në titur një u adhështore. Respekt për familje dëshmërit dhe si që pa sotin dhe këtë. Falenderojmë Egzan Syllëm për këtë fjale. Ftojmë kryetarin e komunës së Shimës, zotrin Naim Ismailin, për një fjalë për shëndetësa. I nderuar i kryetari komunës e Vikarit Zoti Imeja Meti, të nderuar profesorës të shoqatave nga nivelli qendror, nga shoqata të dalë nga lufta edhe në nivelli lokal komunës Shtimës dhe Kipjanit, të nderuar atë familje të dëshmorëve, profesorës të institucionet të ndryshme, bandit luftës, veteran, ju banorë të fshatit Gjergjaj, e një përshëndetje shumë e veçantë, shkon për nëmën e dëshmorit Besim Sopa që sot është pashmine. Sigurisht, përgëzimet, urimet, matë mira e në për organizatorët i këti turnirë dhe sportistët të cilët ishin pjesë marës dhe ranë një kuptim shumë të plot të organizimi këtë njërit që ka pas dy misione. E para për të përkujtu historinë më të lardeshme dhe për të përkujtu atat të cilet dhamë jetën e tyre për Kosovën që sot kemi të lirë dhe dyta që të bëjnë një organizim që në fshatin të ujë për dy javë
të mbretëroj atmosferë e sportit, atmosferë e bashkëpunimit, e dashurisë reciproke me sportistëve. Dhe përgëzime jurini e fshatit, sepse këto organizime me të vërtet e shprejnë edhe dijen e juaj, kreativitetin e juaj, po mbi gjitha për kushtimin se ju, për te, nevojës juaj personale, familjare, keni interes që të organizoni dhe të bashkoni rinin në përkësi manifestimit. Ne si institucion, në sekretar, që sot bashkë kemi shëshru me nëputarën e komunës, me drejtorin e kulturës të arsimit, me drejtorin e zhvillimit ekonomik, me shumë delegat, imami i fshatit ju i këtu, dhe gjithë këto personaliteti që sot janë këtu, po të regojnë me një platforme se ky organizimi ju i ka kalu kufit të organizimit fshatit, po i ka kalu dhe kufit të organizimit të komunës tonë, sepse keni pas edhe ekipe tjera në veçantë, në komunën e tonë që jemi komunë, shqinje dhe keni vërashmëru, shumë të mirë gjitha fërshë. Do në urej që këto manifestime tjeni modeli mirë, që t'ju shërbeni edhe vend banime tjera dhe fshatra tjera, jo vetëm komunës tonë, po në këvonë Kosovës, sepse këto kontribuojnë shumë, që rritrin tanë edhe të hargjojnë energjinë aty ku duhet, po të shëshirohen dhe të ndërtojnë një komunikim të mirë, sepse një njeri vlenë në jetë aqë sa ka shok apo meqë, jo sa ka pasurin. Prandaj, urime organizatorë, përgëzime dhe urojmë që këto manifestime të mos ketë ndalim. Falenderojmë kryetarin Ismaili për këtë fjale. Ftojmë kryetarin e komunës të Lipjanit, zotri Imri Ahmeti, për një fjalë për shëndetësa. Faleminderit, e ndëruara familje dëshmorit Pesimoti, ndëruar kryetar komune, zotin Ajmi Ismaili me bashkëpunëtor me gjithë drejtorët, ndëruar përfaqësues shoqata e dalur nga lufta në nivelin qendror dhe dy komunat, Shtimi e Lipjan, ndëruar qytetar të Gjergjaj, gjithë ju që sot jeni prezent. Lejoni që në emër komunës Lipjanit, 2 minuta s'ka marr shumë kohë, jam shumë i nderuar që jam këtu, jemi bashkë me ju për të nderuar të kalurën tonë, për të nderuar dëshmorin Besim Hoti dhe gjithë dëshmorët e martirët të tjerë. Jam këtu me ju bashkë për të falenderu shumë dhe për qenë një njësë e respekt jashtë kanë shumë për organizator të këti turniri kaq masovik që e përmeni kryetari juaj e ka kalu kufirin jo vetëm dy komuna për besoj edhe jashtë dy komuna të tona e uroj që vitet tashme tjetë akoma masovik. Unë nëmen edhe të Naemi Smarit, kryetarit shtimës, po dhe nëmen Lipjanit për ju them, që vitin e arshum këtë turnër kena me mbështet dëtë bashkë, akoma ma poqeshëm që me qenë akoma më nërë. Me këso aktivitete dhe me këso organizimi që ka bo këkë shilë organizativ, e nderojmë të kalumen, e nderojmë dëshmorin Besim Hoti dhe gjithë dëshmorët. Dëshmorët nuk e rogën armën në kotë, vetëm me shtiru venin, edhe për mos me punu ndershëm e korrekt, ata e kanë rrëk armën dhe si popull, e kemi kundërshtu ato kupim, për qenë shumë a mirë në shoqërinë sotshme, për zhvillu me hapa shumë a shpejt, për me dashtë ma shumë njëri tjetrin, për me respektu ma shumë njëri tjetrin, për me mirë kuptu dhe me bashkëpunu shumë a shumë njëri tjetrin, dhe kjo i dohet shoqërisë tonë dhe i dohet vendit tonë. Lavdi gjithë dëshmorët dhe martirëve të kombit. Falenderojmë kryetarin Ahmeti për këtë fjale. Ftojmë drejtorin e kulturës, rinisë dhe sportit të komunës së Shtimës, zotri Lumria Amrushi për një fjalë për shëndetëse. Për shëndetje për gjithë, i nderuar kryetari komunës së Shtimës, zotri Naemi Smaili, i nderuar kryetari i komunës së Lipjanit, zotri Imri Ahmeti, në kryetar, drejtor komunal, përfaqësues të organizatave të dalë nga lufta të nivellit qendror dhe të dy niveleve lokale komunës së Shtimës dhe të Lipjanit, i nderuar dhe shumë respektuar familja e dëshmorit Besim Sopa, urime që djemtë juaj e kanë bërë këtë organizim,
dhe ndihmën e të nderuar që sot ata po nderojnë edhe veprën dhe sakrificën e dëshmorëve. Të gjithë organizatorëve ju lutem të urpunën që keni bërë për këtë ditë, ndërsa vitet të ardhme ashtu siç e cekën edhe para forcit, ne do të jemi edhe më afër jush për organizimin e arsyes. Faleminderit. Falenderojmë Zotrin Rushin për këtë fjalë. Ftojmë drejtorin e arsimit, doktor Mensur Nezirin për një fjalë përshëndetëse. Ndërruara familja Sopa, ndërruar kryetor Ismaili, ndërruar kryetor Hameti, të ndërruar dhe shumë të respektuar veteran invalid i luftës, shumë të respektuar e të dashur nxënës, student, rini e fshatit. Unë kam vizituar disa herë, disa ndeshje që ju keni zhvilluar në këtë fushë dhe u thonë të drejtën, me futboll kam qenë pak lart. Keni qenë motiv për mua që tash tutje do të shohë dhe do të merrem edhe me sportin e futbollit dhe përveç që jeni motiv për mua, jeni motiv edhe për gjithë Kosovën që ne të krenohemi me sportin që zhvillani ju. Ato të cilat i ceki, kryetori i ri bashkë me kryetorin Ismaili, unë vetëm po jam bashkangjes edhe një shkollë të rejtë të cilin e është zëtru kryetori Ismaili që do të ndërtojmë kismet këtë vit, do të afilojmë edhe do të përfundojmë do shka vitin e arshëm. Urime, suksese, lavdije, përjetëshme, të shkollë të përbit. Gjerë, me këtë organizim shumë të mirë, gjithmonë ka pas tradit, mërnore, edhe para luftës, gjithmonë derë pa paten ka pas trima. Po dhe ashtu në vitit 98, 99, po basë si qerë dhe ushtërisë të mëtarët Kosovës për me kalu furnizimi për mes të i fshatit. Kemë shumë edhe veteran që bashkan gjithëm, mesin e ty në kemë, edhe të shmore mesin sopin, po kemë edhe martirë tjerë. Shto që me krismat e pushkës të komandantët e gjendare dhe mjashare, shumë dëshmorë, po dhe ndërta dhe besim supi një përgjith tjere si komandantët dhe viti të organizohet të luftoj qysh i patrije për një dëshmorë për të kemë ben në elirë, për të gëzuar sot nga kjo liri për të bërë shumë madhështorë. Ju si pshatë, rini, ju përgëzojmë për këtë mani, për këtë të bimë, për këtë të njëmë, për atë për një dëshmorë këtë të bimë, ka të madhështorë, na si shoqata dane për luftës, na nuk kemë qka plasëm dhe që kalenderojmë, edhe kërkojmë nga komunat, që në mos të kujem komunën e Shtimës, po dhe nga komunat e planit, që këto organizime të përkrahën dhe të bëhen ma madhështore. Lavdi i dëshmorit, dhe si mësotit, nga ti të shmërën të kundit, ku do dhe ku do që e kërënarë. Falenderojmë Zotri Bilalin për këtë fjallem. Në emër të organizatave të dalura nga lufte, dhe i gashtime eftojmë Zotri Rames Mali për një fjallë për shëndesat.
Mi mrama, përshëndetje, e ndërruar nana Besim Supës, përshëndetje e ndërruar kretori Smolje, Ahmeti, zëtinën kretor, kretori shqesatës familje të shkure, vështëtetar të Besim Supës, veteran dhe invalid të luftës së shtrisim të arët Kosovës, e në veçantit të ndërruar ju rini e komunës së shtimës edhe Lipionis për tashtës që në botë krenar dhe i dhatë kuptim fjallës si liri. Fjallë liri, dhe me thonë është kjo organizim, është kjo frim, është kjo vullnet pozitiv për të arritur sukseset. Sporti në Kosovë ka bërë që tjetë aty ku së ka arrit edhe politika e Kosovës. Thjesht duha të thëmë që ne përmes sportit, përmes sëllinije që kemi, kemi arrit të qojmë flamurin e Kosovës aty ku edhe nuk është një orë akoma. Duha t'ju motivoj edhe t'ju falenderoj për gjithë këtë organizim që e këni bom, edhe duke u lutër që me të ardhme kemi kësi organizim edhe në shatër tjera që, si që tha dhe kretori, Ismojli ka kalu ku fetë edhe promosat e një organizimi komunar. Kretë në fond, lavdi jetës dhe veprës të Besim Supës edhe të gjithë dëshmurve të kombit u pofshim në rinjë të tjera. Lojtarve në fushë sonë të suksesit. Andirë. I heroit Besim Supa Gazepe. Përshëndetje familja Supi, kryetar në Emi Smolli me bashkëpunëtor, kryetar i Lipionit, zotëri Ahmeti, shoqata të dalë nga luftë të nivelit qendror dhe lokal, gjithë pranishëm, në emër të njësi speciale Arbri Klesh, ju uroj për këtë ditë, për këtë organizim, një herë të lëkshinit organizativ, ju uroj për këtë organizim, që do të dhëtë kjo pjesëmarje nuk i arën dherat e luthës, nuk i arën dëshmorë. Lëndi për të gjithë dëshmorët, lëndi për Besim Supën Gazepi. Në emër të familje Supa, ftojmë imamin e fshatrit, zotëri Gjafer Ahmeti për një fjallë rastje. Gjithve, gjithmonë kur flasim kryetartë, fjallë pak nga duhet njëve tjerëve. Shatin Gjurkot rrallë herë bojmë si të bime sa të kryetarë, edhe në është thamë nga provoja ma e rrallë, e kemë zgjo pak me fjallime, na i bane halat. Përshëndetje për të dy kryetartë, për shëshatë dhe nga luta, gjithë ju me shumë dashamirë cilët keni marë pjesë në emën familje Supa, ju falenderoj për pjesëmarit. Nga njëherë fjallë që janë të te për ta, ata të cilët e kanë marë fjallën këtu, kanë po këta njerë cilët janë musafirë këtu mrofa, edhe vetë pjesëmarja gjithë këtyre këtu të regonë për madhështin e kësaj punë këtyre ditë dhe mëra. Lavdi Besimit, familjes ti dhe gjithë dëshmurë të luftës fundë dhe dëshmurëve të mëhershme. Sëmë të janë finali dy ekipe, i kemë dy kryetarë që do t'jenë rivend në mes njëri tjetëm. Ekipa bashkimi, për cilën gjithë që keni marë pjesë edhe keni shiku këtë turnir këtu, keni me du sërët vetëm emër. Ekipa bashkimi, po një emër shumë të malë, emër në dëshmurit, bashkim e mini, nga fshati Bajnotë. Bashkimi Mini ka qenë prej luftorëve të parë, ka qenë profesor i edukatës fizike, ka kryer studimet për edukatë fizike në Prishtinë, dhe ka qenë shok i imi në luftë gjatë rrugëtimit prej Shqipërisë në Kosovë, është vranë kufirin, shqiptarë është shqiptarë, dhe në emër të ti është emëru kërë e kërë cilë është në finalë. Dërsa ekipi i 7 blëzërve, kërëtore të Ahmetit, i cilë është ekipi shkëllqyshë, ka pas talentat në mëdhaj, dhe
Në emën familje Sopa i falenderoj si thirën ekip veç e veç që ka marrë pjesë e gëzoni që ka qenë prej atyne të cilët e ka odhëheq gati komplet punën e këti turnir ju të regoj, po rikujtaj edhe njëherë. Në tokat shqiptare, ku do që ka futbolist që është i futsalit apo futbolit në fushat vogla, çdo emër që është shqiptar ka marrë pjesë këtë turnir. I falenderoj të gjithë veç e veç. Dhe një herë, faleminderit gjithë për pjesëmarrje, u falni nëse isha pak i zgjat, respekte për familje e besim. Falenderojmë imamin e fshatit, të nderuar pjesëmarrës, tani është koha për të ndarë disa mirënjohje. Pa humbur kohë, e ftojmë kryetarin e fshatit, zotrin Azif Sadriu, që të ndaj një mirënjohje për kryetarin e komunës së Shtimës, zotrin Aemi Smajli. Thank you.
Thank you.
Të lojtarëve për këtë turneu madhështor.